Edhe pse vetëm, jo me atë atmosferën e familjes së madhe, mesazhet e urimit për Krishtlindjet nuk munguan nga politika shqiptare. Presidenti Meta kërkon që njerëzit të qëndrojnë pranë familjeve të tyre si një shprehje dashurisë në kohë pandemie dhe përcolli një urim të veçantë për bluzat e bardha. Është jetësore që secili prej nesh të marrë përgjegjësi të lartë personale dhe njerëzore, që këtë Krishtlindje të kufizojë veprimet që mund të përhapin COVID-19, duke qëndruar në shtëpi, si rruga më e mirë për t'ju shprehur dashurinë më të shtrenjtëve tuaj. Një urim zemre kanë përpunonjësit e sistemit të shëndetësisë duke i falendëruar njëkohësisht për sakrificat. Lideri demokrat, Lulzim Basha, u kërkon njerëzve të shohin me shpresë përpara, ndërsa për kryetarin e kuvendit Gramoz Ruci, festa e Krishtlindjeve është çasti i duhur për të na nxitur drejt modeleve më të mira që aspirojnë në jetën tona. Kurse ministri e shëndetësisë, Ogirta Manasiliu, ka uruar në veçanti të gjithë mjekët, të cilët janë në frontin e parë të luftës. Jam krenare për përkushtimin, dëmshurinë, kurajon, sakrificën, profesionalizmin, vetmohimin e armatës sonë të kujdesit shëndetësor. Ata janë heronjë tanë të sotmes dhe të nesërmes. Por fatkeqësisht, në këtë vit jemi përballur edhe me humbje në luftën me virusin tinzar. Dhe gjë gjithkusht prej heronjve ja ka dalë që ta fitojë betejën me COVID-19. Gëzuar festat. Gëzuar dhe një falënderim nga zemra çdo mjeku, infermieri, laboranti. Kryebashkiaku Veliaj zgjodhi të urojë Krishtlindjet në një drekë për të moshuarit e qendrës komunitare Gonxhe Bojaxhiu. Smundja e shekullit është vetmia. Edhe i vetmi antidot, i vetmi ilaç, i vetmia vaksinë për vetmin është një zemër e hapur e njeriu tjetër që do të bëhet bashkë me tëndën për të kaluar këtë kohë.